Kiara Tito shtatzënë për herë të dytë? Një fotografi e fundit e Kiarës dhe Luiz Ejllit ka tërhequr vëmendjen e ndjekësve në rrjetet sociale. Moderatorja Kiara Tito së bashku me bashkëshortin Luiz Ejllin kanë marrë vëmendje të madhe në rrjetet sociale, duke bërë që ndjekësit të nisin menjëherë komentet dhe hamendësimet e tyre. Çifti shfaqet në një moment romantik pranë natyrës, ndërsa ajo që ka rënë më shumë në sy është pozicioni i dorës së Luizit mbi barkun e Kiarës. Ky detaj ka mjaftuar që në rrjetet sociale të nisin aludimet dhe komentet e ndjekësve, të cilët kanë ngritur pikëpyetje nëse fotografia mund të jetë një sinjal për ndonjë lajm të ri nga çifti. Megjithatë, deri tani as Kiara dhe as Luizi nuk kanë bërë asnjë deklaratë apo konfirmim zyrtar për këto aludime. Kiara dhe Luizi u njohën dhe krijuan lidhjen e tyre gjatë Big Brother VIP Albania, ndërsa prej atëherë janë kthyer në një nga çiftet më të komentuar të showbizit shqiptar. Për më shumë lajme nga showbizi shqiptar ndiqni kanalin tonë dhe bëni subscribe për të mos humbur asnjë lajm.